Zotë Ameti, keni habitur shumë prej partive politike, si Maqedonase, edhe Shqiptare, me nxjerrjen e kandidatit tuaj për kryeministër të parë Shqiptar, po duke ditur nga ana tjetër se deri tash një parti Shqiptare nuk ka arritur të marrë mandatin për formimin e qeverisë. Si shpjegohet kjo strategji? Është me të vërtet më vjen keq që oponentët e mi, kolegët e mi, që drejtojnë, kanë marrë përsi për të drejtojnë subjekte politike si tek Maqedonasët, ashtu edhe tek Shqiptarët, që nuk i studiojnë, që nuk i analizojnë dokumentat e rëndësisë veçantë të kongreseve të partive, të veçanti tani në rastin konkret të Kongresit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe se kjo ide nuk ka lindur sot, po është ide e vendosur pikrisht në vitin 2009, në Kongresin e 2 të Bashkimit Demokratik për Integrim më 17 dhjetor, ku edhe zëri i Amerikës ka bërë një korespondencë dhe ka pasqyruar 12 funksionet rëndësisë veçantë të shtetit për të cilat kemi synuar që ne t'i marrim dhe t'i drejtojmë si shqiptar, sepse këto institucionet të rëndësisë veçantë, si ka qenë kryetari i shtetit, kryeministri, ministri i mbrojtjes, ministri i punëve të mbrojtshme, drejtori i sigurimit të shtetit, guvernatori i bankës, gjykatat supreme, gjukata kushtetuse, do thot, për shqiptarët kanë qenë të pa imaginushme që ato një dit mund të jenë dhe të drejtojnë ta digastere të rëndësisë veçantë. Ku është arsyeja që një shqiptarët mos udhëheq me kreun e shtetit, me kryeministri i këtij vendi. Në këtë vend njerëzit duan zhvillim ekonomik, në këtë vend njerëzit duan paqë, stabilitet, siguri. Zotë Ameti, jashtë debateve për kryeministrin e parë shqiptar, i cila është oferta juaj reale në aspektin ekonomik dhe social për votuesit? Sigurisht që deri më tani ne jemi përballë me tema shumë të rëndësishme që kishën të bëjnë drejt për së drejti me stabilitetin dhe ardhmërinë e vendit, po jo vetëm stabilitetin e Republikës sonë. Vendi ynë u antarësua në NATO, vendi ynë hapi negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Ne po përpiqemi duke implementuar këto standarde të rrisim edhe mirëqenjen, standardin e njerëzve, të krijojmë kushte, rrethona edhe më të mira, qoftë për biznesin vendor që është me prioritet për ne, qoftë edhe për investitorët e huaj. Me fillimin e fushatës po shihen përplasje të mëdha midis Lidhjes Social-Demokrate dhe BDI-s me zotin Zoran Zaev, i cili ju rekomandon që për 4 vitet e ardhshme më mirë do të ishte edhe për shtetin, edhe për partinë tuaj që të kaloni në opozitë. Si i përgjigjeni atij, zoti Ameti? Se çka është më e mira për shtetin vendosin votuesit. Se ku do jetë pozita e Bashkimit Demokratik për Integrim në të ardhmen, vendos elektorati shqiptar, vendosin votuesit shqiptar, dhe nuk vendos asnjë njeri tjetër, as Zoran Zaevi, as Kristian Mickovski, por vendosin shqiptarët. Dhe unë nuk dua të merre me paragjykime, unë nuk dua të merre me situata hipotetike, po ja që po i bjen kjo i ngjan sikur unë t'i them Zoran Zaevit më e besueshme është për mua si që ai nuk do jetë kryeministër në të ardhmen, se sa Bashkimi Demokratik a do jetë pjesë e qeverisë apo jo. Dhe nuk i ngjan asnjë politikani që të përcaktojë vendin se ku e ka njëri apo se ku e ka tjetri. Jon elektorati, janë qytetarët ata që do vendosin ku do jetë Bashkimi Demokratik për Integrim. Ju keni lënë të kuptohet se parapëlqeni koalicionin qeveritar me LSDM-n. A vlen parimi juaj i mëparshëm fituesi me fituesin për në qeveri? Tani po, e kam thënë që për ne do të ishte mirë sikur i njëti partner të vazhdonim, sepse kam mbetur edhe sa tema, kemi përmbyllur tema të rëndësisë veçantë, mirë po fundin e fundit të kësaj situate janë ato qytetarët që do bëjnë zgjedhjen e tyre në
15 korrik në zgjedhjet që organizohen dhe për ne e respektueshme do të jetë vullneti i shumicës së qytetarëve. Zotë Ameti, nëse lidhja social-demokrate i fiton zgjedhjet ashtu siç parashikojnë sondazhet dhe BDI-ja ngelet jashtë qeverisë, çfarë do të thoshte kjo për partinë tuaj? Tani unë nuk paragjykoj se si do jetë rezultati në zgjedhja, do jetë fitues lidhja social-demokrate e Maqedonisë, por unë di një që mbas sondazheve, anketimeve që bëhen, pozitat e Bashkimit Demokratik për Integrim janë në nivel të kënaqshëm dhe më vjen keq që përsëri në këto zgjedhje shqiptarët nuk dalin në dy bloqe, ashtu siç janë të organizuar komuniteti Maqedonas, por përsëri janë të parcializuar dhe shpresoj që le të jetë ky cikli i fundit zgjedhor që shqiptarët dalin me shumë subjekte në garë në zgjedhje, le të mësojnë të gjithë nga e kaluara, se para 4 vjetësh ne kemi humbur 10 mandate, do thot, si shqiptar duke garuar të ndarë. Zotja Meti, lihet përshtypja se në fushat po merë një mjaft me të kaluarën në spotet tuaja publicitare, mbizotrojnë pamje nga UÇK-ja, shtuja shërimtare, komtare. Nga ana tjetër ju kritikojnë për mos zgjidhjen e statusit ish luftëtarve. Si ju përgjigjen e atyre? Ne nuk e kemi bërë këto spote me ushtrinë shërimtare, komtare, as për ta shtuar përkrahjen, as që kemi qenë të rrezikuar dhe kemi nevojë për një impuls që ta kujtojmë të kaluarën. Pikërisht mesazhi që jepen këto spote me ushtrinë shërimtare, kombëtare, është për të kujtuar të gjithë ata që e kanë harruar të kaluarën. Dhe unë kam shumë argumente që ka shumë që e kanë harruar të kaluarën, sidomos nga komuniteti Maqedonës. Duhet i rikujtojmë se ajo e kaluar është shumë e dhimbshme. Dhe ato spote jepen që ajo e kaluar të mos përsëritet, por të shohim gjithë bashkë se si duhet të ndërtohet e ardhmja. Dhe ardhmja ndërtohet duke patur komunikime bashkëpunim. Sa i takon ushtarëve të ushtrisë lirimtare kombëtare, ne kemi bërë përpjekjet maksimale që të gjitha ato që kanë qenë të kualifikuar, që kanë qenë të përgatitur, të sistemohen, të organizohen në administratë të shtetit, në polici, në ushtri, sigurisht që ka edhe ndonjë rast të veçantë që do trajtim, por jashtë kujdesit kur nuk kanë qenë dhe kur nuk do të mbetet dhe sigurisht që nuk ka ndonjë që interesohet më shumëti se Bashkimi Demokratik për Integrim, që është një strukturë e dalë pikërisht nga ushtria shërimtare kombëtare. A mendoni se VMR-ja do të anulonte marrëveshjet me Greqinë për emrin e Maqedonisë dhe me Bullgarinë për çështjet e historisë nëse vjen në pushtet? Për Bashkimin Demokratik për Integrim nuk do të ketë as komunikim, as bashkëpunim, as partneritet çdo subjekt që tenton sa do pak të cënoj marrëveshjen paqësore të Ohrit, marrëveshjen e Prespës, marrëveshjen për qinësi të mirë. Këto janë vijat e kuqe që i ka Bashkimi Demokratik për Integrim. Çdo kush që mendon ta kthej vendin pas nuk ka partneritet e bashkëpunim me ne. Dhe unë jam shumë i sigurt që këto çështje madhore janë gurë themeli i paqes, stabilitetit, sigurisë dhe ardhmërisë të këtij vendi dhe askujt mos i shkojë mendja për t'i prekur. Faleminderit, zotja Ameti. Faleminderit edhe për punën tuaj.